Asemenea, bucuraș, ce și e? Hai, hai. Abedini mele. Abedini mele. Sa antar? Cat. Cat antar. Cui e năcită? De lac, la Jabara Libe. Șoate de lac, la Jabara Libe, comuna Vârstres. Abedini, ce-și păietăm? Ce-a ce-și tu, ce te cuște șpitului, jam me social, jam i bom operacion. Pe shkafet? Pe rënsije, tu për nuk pun trauma, se kom pos djo një smut, i ka pos e këtë treba, si unë më spol e kërë, e tu për nuk pun trauma, më do këtë qërë, se që olin më patë në rëpëzuhe i në porë, e djo li treba, si unë më do këtë pun trauma, më smut zgje punën. E diku, më se kryti operacionit kërë, unë e të nëjë, usmuvaon e çaj josh muj tash ma mbi koj mas pak të dy vjet pun trauma zban se më të pasori tash operacioni kom pak i kompliku edhe nuk ban sa të mund është dy vjet më smu pun trauma më smu punu veç do të lejtë ashtu ka pak në kasi që sa e dhe dhe harë që sa e se që në tha mërë po tash po me të një mund e kusha për një mund ja Jo, veç me sociat që shtu qanë. Emre ju një zoj? Bedrije. Bedrije. A këna thu dy fjallë që shpërëtë? Qa më thonë? Për në nukur, ka një sorë në zoj. Në këti zështë i bom, jo për unë. Edhe dyherë bruju ka përserit. Kushtet e rona, hoqë. Edhe dhe që më kanë mirë, ta një këmë me morë, kërkush të përmerë me punu, se për hakë i kemë 4 km shkollën, largë. Po duhet me që djallin, po më duhet me qitë becikon, me fezërt, farfe që kajt. Këti në të shpis, këti Allah i gjithë moni e dhashtë. Se shumë ljarë kësë me kemë punu, erdo më tha, për mirë tha s'ki problem. Tha veç në të rrënë, tha vete që në djallin shkollë, tha s'ki që kajtë. Këtu e një me qëra, ju ka në ljëmë? Jo, ne e kalë shumë, ne e ka po kushtet e rana, veç ne e kalë shumë që të gjithoma që të. A i vete e tonë të? Po, ma shumë po, po tash, po shka në haku jonë, se po është veç një banja. Shire jonë tani për i duhet me shku poshtë, se poshtë i ka prind e ka djallin e martu. Ashtë veti gjashti, në vazni. Tash, shire na, ja kena bloku këtë, që sa kona ka thona ku mund me bo një zhjedje, qka në. A bëdhe dhe në në kena rëmë të një shpinë? Praj! Praj! Bukuraș! Praj! Vedem, nu mă lăt, vă mi-e zot, eu știu că mi-a stuine emoționeve. Lutimi për juve, edhe kjo familie po bohat me shpi të rejt. Është në bashkëpunim me kuvendin komunal të Vushtrisë, 5.000 komuna, 15.000 i ju përmes jetimeve në balkonit, zoti është problem. Abdin, përhaj, që i mi e ditë këmbimet e rënë qëtësat.